Mirëmëngjes miq, ju që na ndiqni valët e televizionit Ora News, jemi këtu në kuzhinë ku do sjellim sot recetën e ditës, e cila është një xhelof nigerian me mish viçi. Atëherë, si fillim un kam marinuar për efekt kohe, un kam marinuar mish viçi, rreth 250 gram mish viçi, kam dy racione për të përfunduar këtë recetë. Kam speca nuk po them mbeturina, po janë të mbetura, pra pjesë speci të mbetur që unë do t'i përdor sot për të bërë salcën e të shoqëtuar receta xhelof. Është një xhelof nigerian. Përbërësit janë salca e domates, spec djegës, një lugë gjysëm lugë gjelle kumin dhe spec paprika, spec pluhuri kuq. Kam vajin, kripë e piperin, kam dhe pajisje që unë do të bëj salcën. Dhe fillimisht unë dua që të përgatis salcën duke i prerë specat dhe direkt në blender. Një lugë të madhe buljon perimesh. Okay. Këtë kemi gati. Gjithashtu në qepën dhe domaten. Shtojmë pak buljon fare. Okay. Atëherë çdo gjë është gati. Çuna më ndihni që këtë recetë ta përfundoj në këndin ku ngatuaj. Kështu që le të shkojmë. Okay, atëherë unë do përdor këtë tiganin për të bërë mishin e marinuar. Me edhe rrët 2 lukë vaj. Dhe do të kavërdis mishin fillimisht. Do të shtoj pak kumin dhe pjesën tjetër do të edhe në salcë. Pak në speci djeks dhe në gjysmën e specit plur, jo djegës. Kjo procedurë do zgjasit deri sa mishi të bëhet i butë, ndërko që unë duhet gatuar edhe salcën dhe do punoj këtë dy tiganet. Në tiganin tjetër dhe domaten, edhe qepën dhe udrën. Gjithashtu dhe specat. Besoj se do t'jen të knaqur, e di kush janë të knaqur sot? Homo, e di apo jo? Nuk e di. Janë dy bodyguardët që janë pjesë e Ora News-it, Leri dhe OG. I kemi të huaj, janë nigerian, dhe herë pasere ne gatuajmë ushqime tradicionale të Nigerisë. Okej. Hedhim salcën. E gjysëm shishe, pra gjysëm 500 ml apo gram salca është më gramatur. 500 gram salc. I dini ju si janë ato shishet një kiloshe. Tritolin, specin djeks. Dhe kuminin. Kjo është një nga erëzat që shumë këllaj mund të bini në dashuri. Kumin, shkruajt me C, C-U-M-I-N. Okej. I kemi përdorë për thuaj që të gjithë ingredientet për ndërtuar këtë recetë dhe në në mbetet vetëm lafi nënës, vetëpi lafi. Pra edhe po sigur të në mbesi
pilaf nga një natë më parë, ne mund ta gatuojmë pa asnjë lloj problemi këtë recetë. Me pilaf të mbetur, me speca të mbetura. Te duhet ul mesatarisht zjarrin. Ndoshta kur të hedhë rizin, besoj se nuk do duket diçka e bukur, por në gatim kryesore është shija, pa çka se duhet edhe syri. Na duhet syri që të hajë stomaku. E lëmë të shërojë edhe pak, dhe pjesën tjetër do na e marri rizi, i cili do marri edhe një zirje shumë të letë. Ndërko, Lori, ku je moj? Mi e bi i biru? Oh, Lori, s'ka ardhë. Lori në... Dhe da presim, javë si e dhe vjenë. E di që në ndjek, e di. Mirash. I konsumushëm, po do të bedhe sa qëtë edhe këllë nuk. Mu bësh petë, apo jo? E kjo falë marinimit, që unë kam bërë mbrëmë. Për qenë salca ma. Ka bërë një salcë, salcë italiane që edhe makarona dhe sipër. Po kësa radhe, ne kemi rizë dhe erëzat kretë ndryshe. Dhe edhe 3-4 garuzhe, cilët i kemi një plot. Së kemi Lorin, kushtë të majmë më më abet. Edhe juve, shumë të qimkave. Nuk flisë një farë. Dhe të lej në zjarë dhe i sa të shteroj edhe lëngu i tepërt. E të bëjtë si... Ke po nëjërë beton ti? Si beton, tu do dhaqë. Tere, më duhet që të shofët e shien, të shofët e përkrip. Tjetër që dhe edhe pa kryp. Dhe më ankohet leri me ogjin nëse neve dhe bëjmë diçka jo afërshijes nigeriane.
shofë se si po shkojmë me mishin. Atëre, mishi do në dollë edhe këj kohën e vetë, rreth 5 minuta, dhe unë do jenë përsëri me ju, mas 5 minutash. Okej? Okay? Atëre, jemi rikthyer në momentin që mishi është gati, ka pirë gjithë plangun, dhe yndyra e mishit është në gramët e fundit, dhe gjithë kjo përzirje do shkoj edhe njerë në tiganën e madhë. Okej, okay, hapim zjarën në maksimum. Dhe jashtojmë ke përzirja e ashtë quajtur gjelof. Gjelof. Okej, okay, ja dhe përzirje e fundit dhe erdha. Atëre, të dashura visa, kjo ishte dhe për sot receta nigeriane që unë solla për juve me rastin e dy çunave që janë bësuar në Ora News. Larry, OG, this for you, my friend. Kjo është për ju, miqtë mi. Gjelof me mish viçi. Okej, okay, atëre, për para se unë të ndaj me avisat, nuk do iki pa e provuar njërë se çfarë kam katranosur. Besoj se është nuk mund të them perfekt, po duket okay. Një diçka desha të them për avisat, nëse domatja është shumë e tharët, një lukë sheqer. Një lukë çaj me sheqer, do të marrë gjithë aciditetin dhe i jep recetës një ëmbëlsi. Atëherë, edhe për sot do ndajemi. Shikojmë nesër mëngjes në orën 9:20 apo 8:40, si doni. Mirupafshim.